Zyrtarizohet lajmi se në qeverinë e Bashkimit Evropian nuk do të ketë më komisioner për zgjerimin. Lajmi u konfirmua ditën e hënte kur presidenti i Komisionit Evropian Jean Claude Juncker publikoi emrat e 26 komisionerëve të rinj për 5 vite që vijnë. Në organogramën e Juncker nuk ka asnjë vend për komisionerin për zgjerim dhe kompetencat e tij të cilat tani ka Stefan Fyle në të ardhmen do të përfshihen në portofolin e Komisionerit të paralajmëruar për politikë të fqinjësisë, austriakut Johanes Han. Pas të lajmi ka reaguar ministri i jashtëm suedez Karl Bild, një nga mbështetësit më të mëdhenj të politikës së zgjerimit, duke thënë se ky është një sinjal jashtëzakonisht i keq dhe se paraqet heqje dore nga përgjegjësia. Që kur Jean Claude Juncker erdhi në krye të Komisionit Evropian, ai theksoi se për 5 vite të ardhshme nuk do të ketë më zgjerim të Bashkimit Evropian. Në listë përveç emrave të njohur të ministres së jashtme italiane Federica Mogherini, bie në sy dhe emri i ministrit të mbrojtjes të Greqisë Dimitri Avramopoulos, i cili është zgjedhur si komisioneri për çështjet e emigracionit, të drejtat e njeriut dhe çështjet e brendshme. Ndër emrat e tjerë të njohur janë edhe rikonfirmimi Cecilia Malmström në postin e komisioneres për tregtin. Mes emërimeve të reja bie në sy zgjedhja e një numri të madh të komisionerëve që vijnë nga vendet e Europës lindore.